Mbrëma dhe mirë se gjemë shikues të nderuar edhe me këtë emision të radhës Provita, si që po e shifni, po realizohet drejt për drejt dhe sonte kam derin t'ju prezentoj doktor Halit Sejfulin, specialist kardiolog, i cili na vjen nga Spitali Klinik i Tetovës, aty tashmë punon 3 vjetë, nëse nuk gaboj. Si kardiolog, po. Po, por në Provita më duket që nëse nuk gaboj drejt për drejt jeni era e parë, që mirë se erdhët, do nëse pas festave, apo jo, jeni këtu për ne dhe shikuesit tonë. Jeni kardiolog, specialist. U takuam derisa ishim me ekipin ton aty, por ja e lam që me juve t'jemi drejt për drejt dhe me ju bashku të flasim për rëndësin, para se gjithashtë parandalimit dhe diagnostikimit të hershëm të problemeve kardiovaskulare, pse të mos thojmi llojet e prevencës kardiovaskulare, ato primare dhe sekondare. E më pas shohim se çfarë krejt. Do flasim. Mirë se na erdhët në studio, doktor. Mirë se u gjeta, kam nderin dhe respektin të jem pjesë e institucionit tuaj. Gjithashtu faleminderit për ftesën në emisionin tuaj, që me konzistencë shumë gjatë kohore mireni me problemet shëndetësore dhe keni një kontribut jashtëzakonshëm në edukimin për primar të popullsisë, jo dhe të pacientëve. Kështu, kur bisedojmë për prevencën e smundjeve kardiovaskulare, zakonisht kur flitet për prevencën, ajo ndahet në 2 grupe kryesore, në 2 deg kryesore të themi, prevenca primare dhe sekundare. Për ta thjeshtësuar çfarë është prevenca, ajo është parandalimi zakonisht. Nëse flasim për prevencën primare, flasim për një parandalim të smundjeve përpara se ato të ndodhin. Prevenca më shumë ka të bëjë me popullatën e shëndosh, nuk ka të bëjë me pacientët, kurse për prevencën sekundare flasim në aspektin e parandalimit të ripërsëritjes ose të përkeqësimit të sëmundjeve kardiovaskulare, dhe kjo ka të bëjë konkretisht me mjekët dhe pacientët. Në pjesën e prevencës primare, do të thonë marrim pjesë edhe të gjitha shkallët e sistemit shëndetësor në duke filluar nga mjeku familjar. Patjetër. Po, gjithashtu në pjesën e prevencës primare, marrim pjesë edhe, domethënë, japin kontribut të veçantë edhe këto emisionet si është ky i juaj. Doktor, si kaluan këto ditë? Kishin festën e Fitër Bajramit apo jo? Thatë se keni pasur shumë punë, shumë pacient. Çfarë po do? Për fat të keq të themi tash për arsye të ndryshimit të mënyrës së jetesës mbas 1 muaj agjerim, kishim një numër shumë të madh të pacientëve prej ditës së parë të festave, të Bajramit. Zakonisht janë pacientë kronik që kanë një mënyrë përkeqësimi të gjendjes së tyre. Ndryshimi i mënyrës së jetesës, ndryshimi i mënyrës së ushqimit, ndryshimi i orareve zakonisht të pranimit të terapive, zakonisht tabletare, sjell nganjëherë edhe përkeqësim të gjendjeve, veçanërisht tek pacientët të cilët kanë insistuar të agjerojnë edhe pse ndoshta kushtet e tyre shëndetësore edhe nuk e lejojnë. Po ja që i trajtuat me sukses gjithë ata, por patët raste edhe tjera kur theksuat, do të thotë para se të hyni në emision, edhe pak pacient pak moshës më të. Çfarë po ndodh sot me kardiologji? Smundjet kardiovaskulare gjithnjë kanë një trend në rritje. Do të thonë janë smundje të cilët kanë një morbiditet dhe një mortalitet të lartë. Kur flasim për morbiditet, për të qenë më të kuptueshëm, flasim për shpeshtinë e paraqitjes si sëmundje, kurse kur flasim për mortalitet, ajo është vdekshmëria. Një nga arsyet kryesore për të dyja, për mortalitet dhe morbiditet, jo vetëm tek ne, po edhe në nivel global, në nivel evropian edhe në nivel global, paraqiten janë smundjet kardiovaskulare. Si arsye primare e vdekshmërisë së lartë. Ende manë primatin fatkeqësisht po këto smundje. Patjetër. Dhe frekuenca e tyre është shumë e madhe. Ndryshimi i mënyrës së jetesës, ndryshimi i sistemit të funksionimit, veçanërisht kohëve të fundit, sjell një rritje të vazhdueshme të smundjeve kardiovaskulare, veçanërisht te popullsia e re. Ka një statistikat evropiane dhe botërore, veçanërisht kur krahasohemi neve, parapëlqejmë të krahasohemi me ata shtete që janë më të zhvilluara, që kanë sistem më të avancuar, po edhe që ekonomikisht janë më të fortë, për arsye se, siç e dini, sistemi shëndetësor është direkt i lidhur me sistemin ekonomik.
Evropa perëndimore dhe pjesët e Amerikës Veriore, ku veçanërisht Evropa Veriore, kur flasim për shtetet skandinave, kanë një mesatare të paraqitjes temi më konkret të infarktit akut të miokardit, dikun 70 deri 75 vite. Disa studime të vogla që kemi kryer ne në institucionin tonë rezultojnë se neve jemi parafërsisht 8 deri 10 vjet më herët me paraqitjen e infarktit të zemrës. Për të qenë më konkret, nëse të themi hipotetikisht një pacient një person në Evropë, një burrë ose një grua fiton infarkt në moshën 70 vjeçare, për fat jo të mirë tonin një pacient, një person që është në vendet tona paraqitet me simptomat të infarktit akut miokardit në moshën 60 vjeçare. Statistikat të qoftë të Institutit Shëndetit Publik, po edhe institucioneve tjera, po alarmojnë se me të vërtetë edhe më të rritë po pësojnë nga infarkte, po edhe nga smundjet e tjera të zemrës, sepse ju e dini që ne kemi edhe shumë lloje të smundjeve. Smundjet kardiovaskulare janë një gamë gjerë e ndodhive, domethënë në ty përfshihen edhe smundjet e arterieve koronare, smundjet e zemrës si muskull, smundjet e arterieve të organizmit, po gjithsesi përfshihen edhe sistemi cerebrovaskular. Domethënë sistemi i qarkullimit të gjakut në tru. Një prej faktorëve me rrezikshmëri shumë të lartë dhe me mortalitet shumë të lartë dhe me invaliditet shumë të lartë është edhe sulmi në tru ose insulti cerebral, që ka metoda për të parandalu, po gjithsesi kërkon edhe shumë punë për të bërë. Smundjet kardiovaskulare te pacientët më të ri kanë një trend në rritje. Neve kemi shpesh pacient të moshës 40 dhe 40 deri në 50 vjet, domethënë që llogaritim se është një moshë relativisht e re për të pas një event, domethënë një ngjarje kardiovaskulare ose cerebrovaskulare, por ndodh, domethënë që kemi edhe pacient të moshës shumë të re, të moshës 30 vjeçare, pacientë më të ri që kemi pas në moshës 27 vjeçare. Çka mendoni? Çfarë po bëni ose analizat që keni bërë? Flasim për momentin, zakonisht diskutohet shumë pasi ndodh ngjarja, pasi ndodh smundja. Cilat janë konkluzat pastaj? Një prej për atë edhe çfarë biseduam edhe përderisa e përgatitshëm këtë emision, janë edhe prevencat primare, edhe parandalimet. Zakonisht hipertensioni, nivelet e larta të kolesterolit, obeziteti, një prej faktorëve që për momentin ka një trend në rritje është obeziteti ose mbipesha, mënyra sedentare e jetesës. Të gjithë kohëve të fundit punojmë ulur ose ecim me veturë, lëvizim shumë pak. Pasiviteti fizik, gjithsesi edhe stresi akut, edhe stresi kronik, të themi shqetësimet që kemi të përditshme, por në prapavit të kësaj, në një bazë të fortë, qëndrojnë edhe probleme gjenetike. Zakonisht tek pacientë të rinj, të cilët kemi pas mundësi të avansojmë me analizat më të tjeshme, pasi ka ndodhur infarkti ose pasi ka ndodhur një lloj sulmi në sistemin cerebrovaskular, rezultojnë me ndryshime gjenetike. Rëndësia e kontrollës së smundjeve kardiovaskulare veçanërisht është e vërtetuar, do të thotë te disa familje një situatë paraqitet më shpesh se tek të tjerat, kurse tek një smundje tjetër nuk paraqitet. Të gjithmonë, do të thonë te pacientët, te popullsia ku ka rrezikshmëri të lartë, gjithsesi do duhet sa më herët të rregullohen edhe të mbahen nën kontroll faktorët e rrezikut. Faktori gjenetik është një nga arsyet bazike në mbi të cilën zhvillohen edhe smundjet e tjera në përgjithësi, po veçanërisht edhe shkaktarët tjerë siç është diabeti, që ndoshta edhe mund apo jo nëse jemi më të këmbgulur, nëse më shumë këmbgulin mund ta rregullojmë edhe mbipeshën disi me mënyra të tjera. Sa mund ndikojmë këto në parandalim? Në pjesën gjenetike nuk mund të ndikojmë as pak, domethënë tash për momentin nuk ka ndonjë terapi genetike. Edhe nëse i bëjmë kontrollet më herët, ndryshohet, po mund të ndryshohet në mënyrën e jetesës dhe në qasjen ndaj problemit. Në shumicën e rasteve, smundjet gjenetike janë të panjohura. Ato
ato dihen ose shfaqen në momentin kur do të kemi një ngjarje. Ose kur mjekët neve do të jemi pak më këmbgulës edhe pak do të jemi më të më konsistent në kërkimin e fajtorit kryesor. A mund të këtë kuptojmë si ose ata komentojmë si këto rastet që aty për aty ndodhë, që për shembull një person i ri, relativisht i ri, po edhe të rinj, më të rinj, pësojnë nga sulmi në zemër, aty për aty pa pas ndonjë diagnozë ose pa qenë ndonjëherë i smur. Si e komentoni ju këtë? Kështu, nuk do të thënë se gjithë ata kanë një smundje bazë gjenetike, zakonisht ka neve veçanërisht në moshët e reja kontrollohemi pak. Për gjithë shka duhet të ketë një arsye, ndonjëherë gjendet ose jo, por shumë e rëndësishme janë faktorët e rrezikut paraprak. Nëse flasim për shikuesit edhe një përveç kolesterolit apo jo edhe obezitetit e diabetit, ne kemi edhe shumë faktor tjerë. Dhe ndalem vetëm tu tek rasti i zakonisht më të frikshme janë momentet e kur personi ndron jetë, zakonisht personi i ri ndron jetë papritmas, ka një situatë që quhet sudden cardiac death dhe që nuk ka një sqarim akoma jo vetëm te ne, po edhe në nivel botror. Kurse nëse kthehemi te rrezik faktorët, ato unë do t'i kisha ndarë në dy grupe kryesore, më thonë rrezik faktorët konvencional që dihen edhe më përpara, siç janë konsumimi i duhanit, siç janë nivelet e rritura të kolesterolit, siç është diabeti si komorbiditet, si smundje që paraqitet, gjithsesi edhe shtypja e lartë, por ka edhe rrezik faktorë të tjerë për të cilët më pak flitet, dhe veçanërisht ata janë substanca psikoaktive, nëse flasim për moshat e reja me smundje kardiovaskulare dhe cerebrovaskulare. Për të qenë më të qartë, ato janë drogat, veçanërisht drogat sintetike, që janë për fat jo të mirë të përhapura mjaft, një grup i tyre që quhet club drugs, veçanërisht drogat sintetike që janë ekstremisht të rrezikshme, dhe që shpesh shefet ose nuk informohet mjeku i cili trajton për përdorimin e të njëjtave. Rrezikshmëria më e lartë vjen nëse nuk informohet mjeku çfarë trajton dhe nëse mshifet problemi, sesa të informohet dhe të tregohet. Për shumicën e tyre, jo që ka ndonjë antidot konkret, do të thonë jo që kemi një drog të themi një bar i cili do ta neutralizoj për momentin e efektin e tyre, për disa të tilla ka, por për disa për fat të keq akoma jo. Por do ta bëjmë të vetëdijshëm personelin mjekësor se me çfarë ballafaqohet. Pak flitet pa. Edhe është e vërtet që pak dëgjojmë, a ju si mjek, do të thonë, ndoshta po keni kontakte të shpeshta me personat të tjerë. Ballafaqimi në teren është real. Ballafaqimi në ambulant, në spital, në çdo kund është real. Gjithsesi, pak flitet për arsye se nuk di pse është për si jo dikur flitet shumë, me të vërtet kemi folur edhe ne, edhe si ekipi Provites, edhe si program. Tani edhe ne si media nuk po flasim. Tani sikur u zhduk për një herë. Tani ju thoni që një nga shkaqet për sulmet në zemër tek mosha më e re. Moshat e reja abuzueset janë aktive. Gjithsesi, këtu nuk përjashtohet edhe abuzueset e tjera, siç janë alkooli, po veçanërisht problemi i substanceve psikoaktive është real. Është real në atë që merremi ne çdo ditë. Po, definitivisht. Një prej shkaktarëve, jo i vetmi dhe jo kryesori, po një prej shkaktarëve që na shkakton shumë probleme të tjera shumësore. A mund të thoni që është një nga shkaktarët mjaft i shpeshtë? Jo shumë i shpesht, arsyeja, neve nuk kemi nuk kemi regjistra për, nuk kemi informacion të sakt se sa nga ato që janë veç më pacient, janë përdorues, informacionet janë shumë të kufizuara, veçanërisht nga, ju thashtë edhe më herët, nga vetë personat, më thënë që... Doktor, jeni vetëdijshëm se pijet energjetike po e bëjnë të vetën. Sa në fakt, këto po ndikojnë tek moshat më të reja? Pijet energjetike ka një... Mosha
mos të me shtyër, po edhe mesme edhe pak më e shtyër, po i konsumojnë me të madhe. Pijet energjetike kanë një ndikojnë drejt për drejt. Tjetër, jo vetëm në pjesën e nuk mund të përkufizojmë të smundjet e zemrës, nuk mund të përkufizojmë definitivisht vetëm me infarktin e miokardit, ka dhe shumë raste tjera, situatat të tjera. Do na i sharoni për çka mund të lëngojmë si persona, ose zemra nga çka krejt mund të preket, nga cilat probleme. Nuk ka një pjesë e smundjeve të zemrës, që quhen edhe aritmi. Jo të gjitha aritmit dhe jo të gjitha smundjet e zemrës janë kushtimisht thënë të këqija. Kemi edhe situata që janë më benigne, zakonisht pijet energjetike shkaktojnë një moment, përderisa flasim për pjesën e zemrës, shkaktojnë tahikardi, të themi thjesht, shkaktojnë rrahje të shpeshta të zemrës në fazën e parë të konsumimit, kurse pastaj normal një zemër që ka funksionuar me një ritëm të përshpejtuar është e lodhur. Zemra është një muskull, çdo muskull kërkon kohën e vet të themi kushtimisht të pushimit, të relaksimit, edhe të aktivitetit fizik. Këtu ndërlidhet përparësia e aktivitetit fizik ndaj konsumimit të themi të preparateve që na shkaktojnë dëmtim, ose preparateve që mendojmë se do të na shkaktojnë, do të jenë të mirë për shëndetin tonë. Do me thënë, pijet energjetike shkaktojnë të gjithë mjekët në përgjithësi. Të gjithë mjekët në përgjithësi përmenet aritmin dhe takikardin. Këto janë dy diagnozat që ne i ndëgjojmë. Janë të rahurat e shpeshta ose të rahurat e ngadalshme. Të dyja janë të rrezikshme apo jo? Edhe nëse eventualisht e detektojmë një gjë të këtij, duhet apo jo të fillojmë trajtim? Në shumicën e rasteve, paraqitja e aritmive është benigne, do të thonë është situatë që ndërlidhet me ndonjë shkaktar tjetër, edhe që është momentale. Shumicën e rasteve tahikardit paraqiten kur jemi nervoz, kur jemi pak të stresu. Bradikardit paraqiten në shumë situata më komplekse, po zakonisht në moshat më të shtyra, nëse pacientët përdorin antiaritmik. Gjithmonë flasim jo për paletën e përgjithshme të smundjeve, po për situatat më të shpeshta. Na e sharoni ndonjëherë se jo të gjithë e dimë. Po, rrahjet e shpeshta të zemrës, tahikardia. Neve kemi në praktikën e përditshme, kemi shumë raste të rrahjeve të shpeshta të zemrës, zakonisht tash me smartphone-ët ose me aparaturët që kemi në shtëpi, shpesh popullsia, jo pacientët, sepse një person nuk është pacient përderisa nuk ka një diagnostifikim të kryer. Një paraqitje në ambulant ose paraqitje në urgjencë me rrahje të shpejta të zemrës, të cilat shkojnë diku deri në 100 rrahje në minutë, që është një diapazon normal i rrahje të zemrës. Prej 60 deri 100 është normal. Edhe ngjitja e shkallëve, normal që do të shkakton një përshpejtim të ritmit. E nëse konstante kemi 100? Atëherë do duhet patjetër të kryhen diagnostifikime kardiologjike, pak më të theksuara, gjithashtu, veçanërisht të gjinia femërore, analizat hormonale. Tiroidea si një prej shkaktarëve të paraqitjes tahikardive. Por, në shumicën e rasteve, përsëritim prapë është një reakcion ndaj stresit momental. Stresit momental, po. Rregull. Nëse mendoni që e rrumbullaksuam deri dikun pjesën që ka të bëjë me shkaktarët kryesor, po do ndalesha pak edhe tek shtypja e lartë e gjakut, ose edhe shtypja e ulët e gjakut po bën problem. Si na e sharoni ju si kardiolog këtë? Sepse ju thatë, po edhe ne, apo para se t'hym në emision, derisa bisedonim se si është gjendja, tani mos themi reale se nuk ishim në teren kush e disa, apo me gjithat aty këtu jemi, apo jo me informacione. Po thuj se çdo i dyti person ka problem me shtypje të lartë? Shtypjen e ulët, po madje kemi raste shumë shpeshta kur po kemi shtypje të afërta. Ky është problem në vete, që do të thotë ndjekemi nga mjeku familjar, ndonjëherë edhe nga internisti. Por ama shpeshherë ndodh që ndoshta duhet vazhdojmë tek kardiologu, po ja që nuk e bëjmë një gjë. A mund të na sqaroni çfarë duhet bëjmë këtë drejtim? Hipertensioni është një prej rrezik faktorëve për smundjet kardiovaskulare, definitivisht, po hipertensioni është një smundje në vete.
që nuk do të thotë që do të na çojë në përkeqësim, në kardiologji, nëse kontrollohet mjaftueshëm. Vlerat referente të vlerat normale të shtypjes së gjakut, ato i dim të gjithë edhe ato non-stop përsëritën, domethënë edhe në media, po edhe në ato që lexojmë, diku është 120 me 80, por me kalimin e moshës, zakonisht në moshën e pacient në moshës 3, këto vlera referente janë më të larta, domethënë 140 me 80 ose 90. Hipertenzioni është një prej problemeve globale, nuk është problem vetëm tek ne. Neve kemi më tepër një sistem jetese pak më ndryshe, një dietë pak më ndryshe, që është për rajonin tonë normale, ajo është konsumimi i krypës. Zakonisht, neve kemi vërejt të gjithë, se kur ulemi të hamë, gjithmonë, pothuajse gjithmonë, i shtojmë kryp ushqimit. Një prej vetive jo të mira, veçanërisht e pacientët që kanë hipertension. Për sa i përket shtypjes së ulët të gjakut, neve... A është e rrezikshme shtypja ulët të gjakut? Shtypja ulët të gjakut duhet të... Kështu, shtypja ulët të gjakut është më mirë se shtypja e lartë të gjakut. Por, në momente të caktuara, kur ajo shkakton probleme, gjithsesi do duhet të shifet prej çfarë vjen. Atëherë duhet kryp, po atëherë duhet të shifet për çfarë vjen. Më shumë flasim për raste akute, kur ka rënje të shtypjes për shkak ndonjë arsye tjetër. Një prej atyre është edhe infarkti akut i miokardit, kur pacienti ka një shok me rënje të shtypjes, janë pacient shumë të rëndë, po ato janë raste, domethënë kur veç më patologjia është e rëndë. Mbaret edhe si e definojmë shtypjen e ulët, një shtypje 110 me 70 është plotësisht normale. Ku po afrohen, kemi raste ku po afrohen te moshët e reja sidomos? Kemi raste ku shtypjet po afrohen, çfarë bëjnë këtë drejtim? Kështu, mënyra, përsëri do të kthehemi te prevenca edhe përsëri do të kthehemi te mënyra e jetesës. Zakonisht duhet ta kërkojmë ndonjë arsye ose ndonjë moment i paraqitjes së stresit të ndryshëm, ajo ndodh që të rrit shtypjen diastolike, edhe në gjatë matjeve na duket se shtypjet po barazohen, ose duhet të shifet veçanërisht përdorimi i pijeve energjetike shkakton një moment të tillë, po më në të shumtën e rasteve ato në situatat stresogjene. Sa kafeja? Konsumimi kafes? Kështu, qëndrimi i kardiologëve është ky. Një kafe në ditë është e shëndetshme. Kafeja nuk është produkt që bën dëm nëse përdoret në mënyrë, të themi, normale dhe me pa ne zakonisht ka 2-3 në ditë i kalojnë. Nuk pritet të shkaktojnë ndonjë problem. Përdorimi i kafeinës së tepërt mund të shkaktojë tahikardi, mund të na shkaktojë shqetësim, zakonisht problemet e luktit e mimizojnë paraqitjen e këtyre simptomeve, po kafeja nuk paraqet ndonjë produkt që është i rrezikshëm për jetën. Definitivisht. Doktor, ju lutem na sharoni edhe një herë derisa jemi tek shkaktarët edhe tek parandalimi, është një bisedë spontane ku dakorduam që të flasim më tepër për informim edhe një herë dhe të rikujtojmë shikuesit se çfarë krejt mund të bëjmë, si të detektojmë domethënë problemin më herët, që mos përfundojmë në stentime, në bypass, pastaj në pacemaker e kështu me radhë. Kështu, infarkti, nëse flasim konkretisht për infarktin akut të miokardit, nuk është një gjendje të cilën do të mund të parashikojmë me 100%. Ka raste kur ose pacient, ose është momenti që nuk është trajtu, nuk janë trajtu, nuk është kthy vëmendja te rrezik faktorët dhe vim tek paraqitja e infarktit akut të miokardit. Kemi shumë raste, nëse flasim për prevencën sekundare, tash kalojmë në një fazë tjetër, kur pas eventit, pas ngjarjes, pasi pacienti ka pas një sëmundje, nuk i përmbahet protokolleve të mjekut edhe shërimit. Zakonisht neve kemi një problem shumë të madh me ndryshimin e terapisë nga vetë pacienti, ose me refuzimin e përdorimit të rregullt të terapisë, që hynë në pjesën e dështimit të prevencës sekundare, të themi kushtimisht, për arsye se shkakton rikthim të ngjarjes, rikthim të
Kemi dëgjuar se ka pacient që mund të kenë edhe 2 herë edhe 3 herë infarkt. Mbasi përmendet terapi, shpesh herë dëgjojmë se pasi që të bën pacienti më mirë, sidomos ilaçet që kanë bëjnë domethënë për normalizimin e shtypjes ndërprejnë. A është e vërtet konstatimi ose e thënia që e thojnë mjekët nëse fillon me ilaçet për rregullimin e shtypjes, të gjatë gjithë jetës duhet t'i konsumosh. E ndoshta kjo po e bën shpesh herë një qytetar që është vërtet apo jo? Kështu, nëse flasim për hipertensionin esencial, një hipertension që nuk ka një bazë tjetër, që nuk është sekondar, që nuk është i shkaktuar për ndonjë faktori tjetër, zakonisht hormonal. Nëse flasim për një hipertension esencial, i cili është diagnostifikuar, nëse pacienti ka fillu me terapi, ka nevojë të fillojë me terapi, dhe i arrin vlerat target, i arrin vlerat ku duhet të jetë. Zakonisht nëse fillon me 160 shembull të themi me 90, edhe me terapi arrin vlerën referente 130 me 90, pacienti, personi, do duhet të vazhdojë terapinë patjetër. Për arsye se paraqitet një fenomen, jo të gjithë, nuk flasim asnjëherë me 100%, por paraqitet një fenomen i rebound, një fenomen i kthimit dhe përkeqësimit nëse terapia veçanërisht ndërpritet një herazi. Ndërpritet për një herë. Ndodh shpesh që të kemi përmirësim, pacienti ndjehet shumë mirë, ndjehet komod, por thotë që okej, tash nuk kam nevojë për terapi. Kjo është një nga kjo ndodh shpesh, por nuk është e arsyeshme. 1 ose 2 tableta në ditë është më mirë se të kesh një rikthim në gjendjen e parë. Gjithmonë rikthimet janë më të vështira për t'i menaxhuar. Gjithashtu kam dëgjuar se nëse fillohet me beta bllokator thuheshin? E njëjta vlen edhe për beta bllokator. Pasi ndërprehen, domethënë, po shkaktojnë sërish probleme. Edhe për këtë gjë ndoshta shpesh herë ndonjë qytetar, ndonjë mos i themi pacient, po e neglizhon, mundem edhe pa këto, sepse ku po ngjet këtu, ku po shkaktohet problemi, tani ne nuk po e pranojmë këshillat e mjekëve, se nuk duam të ngelim gjatë gjithë kohës duke përdorur tableta, se nuk është edhe lekt, apo jo, janë ato me shem të shpeshta, me orar caktuar. Zakonisht edhe në fund disi nuk i konsumojnë. Ndodh një problem, ndodh një moment që një person, të themi, merr një numër më të madh të tabletave. Ka një herë ata janë të nevojshme, ka një herë ata janë edhe të pa nevojshme. Për mua personalisht, domethënë një bar është bar, të themi, i nevojshëm nëse gjendet në regjistrin qendror të barnave, që e ka edhe shteti jon, të cilin mund ta kontrollojë secili. Ndodh shpesh që pacientët të marrin suplemente të ndryshme, nga 2 ose 3, duke u bazu në përvojat e njerëzve tjerë, ose veçanërisht janë të rrezikshme përvojat e rrjeteve sociale, që janë shumë të shpërndara dhe njerëzit besojnë në to, po ato nuk janë një burim i sigurt të informacionit. Dhe çfarë ndodh, pacienti, personi vazhdon të merr diçka që nuk i duhet në llogaritë të diçka që i duhet. Kohët e fundit, intenca botërore është që të kombinohen terapitë. Që një pacient, nëse duhet të merr 3 ilaçe, ti merr me 1 tabletë. Edhe kjo ndodh. Jeni të informuar, edhe shumica janë të informuar se këto është trendet e reja, edhe botërore, po ato janë edhe te ne. Mos ankohemi pas çdo gjë, po janë edhe jo, s'ka diskutim, edhe tek ne kemi që thuhet edhe për normalizimin e shtypjes, qoftë nëse ke ulët, qoftë lart kemi tableta të caktuara. Po. Kjo pse kryhet kjo, pse është kjo intens, do të thonë jo vetëm tek ne, po gjithkund të ndodh, që nëse personi përdoren 3 ose 4 barna, gjasat, një herë pikë e parë, gjasat janë shumë të mëdha që ndonjërin prej tyre ta harrosh ose ta ndrysh. Intens është që të ketë sa më pak terapi, po edhe ne si mjek gjithmonë inicojmë terapi në e cila do të jetë më e fokusuar. Për arsye që pacienti, personi të mund t'i përmbahet terapisë. Gjithsesi,
asesi nuk duhet të lihet terapia pasi është vendos prej mjekut për një diagnozë të caktuar. Qoftë hipertenzioni, qoftë diabeti, qoftë problemi me koagullimin e gjakut. Problemi i koagulimit. Veçanërisht problemet e koagulimit janë shumë të rrezikshme për arsye të trombozave. Nëse një pacient është i vendosur në antikoagulant, ai duhet t'i konsumojë. Duhet t'i konsumojë patjetër. E kuptoj që është ka një herë e mërzitshme, është e lodhshme, po shëndeti kërkon investim. Gjithsesi, shëndetësia është një sistem shumë kompleks, jo vetëm sistemi shëndetësor, por edhe shëndeti është një sistem shumë kompleks që kërkon vetdije të lartë shëndetësore. Ka një herë na mungon. Derisa po flasim, u kujtua edhe konsumimi analgetikëve të tepër, qoftë kundër dhimbjeve të kokës, ose dhimbjeve reumatike që më duket po thuaj se i dyti gjithashtu i konsumon, sa këto ndikojnë në dobësimin e zemrës, nëse mund të themi kështu. Kështu, efektet direkte... Çfarë thojnë kardiologët? Barët për të cilët po flasim, hyjnë në grupën e antiinflamatorëve jo steroidal. Gjithçka që konsumohet me tepris është e dëmshme, kjo është definitivisht. Zakonisht problemet nuk janë direkte në arteriet koronare ose në sistemin e qarkullimit, por zakonisht janë problemet me traktin gastrointestinal, veçanërisht në dëmtimin e mukozës së lukthit, e cila më vonë mund të shkaktojë edhe shumë problemet e tjera. Një prej terapive e cila diskutohet shpesh, për të cilën flitet shpesh, është edhe aspirina, e cila për 100 mg, një dosë që është... Aty jemi në hall, doktor, se nuk dia guxojmë ta përmendim këtë ilaç me emër, po është follues, ju lutem. Me të vërtetë jemi në hall. Ka mjek që thonë mbi 40 vjet duhet përdoret. Ka mjek të cilët thonë pa konsultim me mjekut jo. Rrjetet sociale thonë duhet konsultuar si parandalim. Çfarë thoni ju kardiologët? Le të themi për të folluesit më të lehtë. A janë follues më të lehtë? Le të quajmë kështu. Antiagregant nuk janë antikoagulant, një grup më lehtë e rregull, po ju i dini më mirë ato. Por çfarë ndodh me konsumimin e këtij ibari? Në fazat më të hershme, më herët, është menduar se shkakton, mundson prevencë. Ende mendohet, doktore, ende konsumohet. Mirë po, viteve të fundit janë kryer një numër i madh i studimeve klinike, jo vetëm tek ne. Domethënë në një numër shumë të madh të njerëzve, zakonisht po organizata botërore shëndetësore edhe shumë institucione tjera, patjetër. Një prej institucioneve që mirret me seriozitet shumë të madh me këtë çështje është edhe Shoqata Evropiane e Kardiologjisë, e cila patjetër që neve i ndjekim guidelineset, i ndjekim udhëzuesit e tyre, edhe shoqatat e Maqedonisë. Sipas rekomandimeve të tyre punoni edhe ju të gjithë si mjek. Patjetër, ajo është obligueshme. Përdorimi i aspirinës si protektiv, përderisa nuk kemi një diagnozë të saktë për përdorimin e këtij ibari, nuk shkakton përmirësim të rrezik faktorëve, por e rritën rrezikun e gjakosjes nga trakti gastrointestinal. Nuk ka nevojë të përdoret nëse nuk kemi nevojë diagnostike, nevojë terapeutike për ta përdorur. Këtu tash të bëjmë një distinkcion, të bëjmë një ndarje përsëri në prevencën primare dhe në prevencën sekondare. A mund të shkaktoj domethënë efekte negative? Se ju po e thoni edhe vetë përmendin tash me vërtet nuk në grupën e barnave anti-inflamator, jo steroidal. Po thuaj se dyti më besoni, kur thoni dyti persona apo i treti konsumon si parandalim këtë lloj ilaçi, po pa përmend emra ju lutem. Acetil salicylic acid nuk hyn nuk hyn në prevencën primare të sëmundjeve kardiovaskulare. Bën pjesë në prevencën sekundare, domethënë te pacientët pas infarktit cerebrovaskular, pas sulmit në tru, pas infarktit të miokardit, pas trombozave të ndryshme, tash mos të hyjmë në detaje, marrin një kombinim terapie që quhet DAPT, Double Antiplatelet Therapy. Ajo përbëhet prej acetil salicylic acid, ASA, 100 edhe klopidogrel. Zakonisht, po ka edhe të tjerë, dhe kjo është e domosdoshme, domethënë ky bar është i domosdoshëm pas zakonisht në shumicën e rasteve pas tentimit. Qytetarët e rëndomt që mendojnë se duhet ta pijnë për parandalim të infarkteve. Domethënë studimet e mëdha klinike që janë kryer vitet e fundit, nuk kanë treguar ndonjë efekt signifikant, ndonjë efekt të veçantë, të madh në parandalim nëse përdoret
ose jo. A keni ju pacientë që kanë përdorur për shembull? Patjetër, ka pacientë që kanë përdor, në shumicën e rasteve, kjo që po bisedojmë, nuk do me thonë se secili prej pacientëve që e ka përdor këtë barë, do të ketë ndonjë efekt ansor negativ, mirë po nuk ka ndonjë rekomandim konkret se duhet të përdoret në prevencë nëse nuk ka ndonjë substrat tjetër mjekësor, nëse nuk ka diagnostik të saktë ose terapi ose sëmundje e cila e implikon përdorimin e barnave konkret. A mund të na i përmendni problemet më të shpeshta, ose të themi nga çka vuan zemra, jo vetëm nga sulmi, infarkti, e kështu me radhë, ne kemi edhe probleme tjera. Kësaj radhe ti përmendni si diagnoza, e të është më vonë, ndoshta edhe pse jo për secilin problem të zemrës mund të bëjmë një emision të tërë, po kësaj radhe ti përkujtojmë se cilat janë krejt ato probleme në aspektin kardiologjik, mund prekën qytetarët, e ndoshta ne edhe asë që e dim që mund të ekziston. Kam dëgjuar se kemi edhe reum të zemrës, nëse nuk gaboj. Një prej... Kështu, zemra si organ ka një, normal si edhe shumë organet tjera, nuk mund të përfshihet në disa minuta pjesa e smundjeve të zemrës, por ato që janë më të shpeshtat, janë gjithsesi problemi i hipertensionit, i shtypjes së lartë të gjakut, që është në shifra në rritje dhe në shifra ekstreme për momentin. Rritja e incidencës, rritja shpeshtësisë së paraqitjes së sëmundjeve koronare, që i bjen sëmundjeve të arterieve të cilët e furnizojnë zemrën me gjak, vetë muskulin e zemrës me gjak, këtu përfshihet infarkti i miokardit, edhe sëmundjet të vetë muskulit të zemrës, zakonisht këto janë kardiomiopatit ose dobësimi i zemrës. Çfarë dobëson zemrën? Kështu, një prej faktorëve kryesor. Edhe mund ta ndim ne që kemi zemër dop? Një prej faktorëve kryesor, një prej momenteve kryesore që shkakton dëmtim të muskulaturës, po, patjetër. Që shkakton dëmtim të muskulaturës janë sëmundjet ischemike, në fakt janë infarktet. Një numër i madh i pacientëve me infarkte përfundojnë me dobësim të zemrës. Gjithsesi këtu hyn edhe dobësia e zemrës në aspektin genetik, edhe hyn një grup i atë që përmendim gjithmonë prevencën, një grup i kardiomiopative, i smundjeve dobësisë së zemrës, e cila shkaktohet nga mosrregullimi i rrezik faktoreve. Çfarë është dobësimi i zemrës? Dobësimi i zemrës është, nëse e thjeshtësojmë, zemra është një pompë e cila duhet ta qarkullon, patjetër që duhet ta qarkullon gjakun, që duhet të qarkullon një likuid, një sasi të gjakut në organizëm. Shifrat e asaj si matet një dobësi e zemrës përcaktohet me ehokardiografi zakonisht, por nëse ndalemi te simptomet, shumica e personave e njerëzve mendojnë se ata janë simptome të thjeshta, por ajo është një situatë e cila dallon, domethënë për shkak të simptomatologjisë, zakonisht janë vështirësitë në frymëmarrje, si një prej momenteve kryesore që paraqitet e dobësia e zemrës, gjithsesi dhimbja e gjoksit, shtrëngimi ose dhimbja e gjoksit, por edhe paraqitja e ajtjeve të ekstremiteteve të poshtme, do të thonë ajtjeve të këmbëve. Jo secila situatë është kardiomiopati. Duhet të jetë shumë e dukshme apo mund të jetë fillim nëse vetëm pak e dallojnë? Nëse ajtja e këmbëve bashkangjitet me vështirësinë frymëmarrje edhe me shtrëngime të gjoksit, zakonisht shtrëngimet e gjoksit pacientët i... Na e sharoni se si duket ajo dhimbje, si duket, si e ndim, si ta dallojnë, doktor. Se ne edhe lukti kur na vëm, apo jo, është një farë lloj dhimbje që themi, këtu vëm dal në po edhe... Kur jemi tek dhimbjet e luktit, do të thonë dhimbjet e zemrës dhe të luktit kanë një... Çka dallojnë kështu nëse mundemi tani? Një situatë, po, të sqaroj tani, po. Kështu, zakonisht dhimbjet e zemrës kanë një karakter të... janë në formë të shtypjes. Një pacient që të vjen ambulant, zakonisht edhe nëse e mban dorën në gjoks ose grushtin në gjoks, zakonisht është dhimbja qendrore pas ashtit të krahërorit, gjithmonë duhet ta dyshojmë për ndryshime, do të duhet të kërkojmë EKG dhe duhet të kërkojmë procedura të tjera, zakonisht laboratorie. Ka njëherë shpesh numri më i madh i pacientëve që vinë me dhimbje të gjoksit e sqarojnë sikur diçka të shtyp. Më thonë, sikur ke një blok në gjoks e cila të shtyp. Dhimbja shpërndahet në qafë edhe shpërndahet në shpatula. Ndodh që dhimbjen ta kemi edhe tek duart poshtë, më thonë, nën bryla. Kjo është ajo që është klasike.
Ka në shumicën e rasteve, atë me të cilën neve hasemi gjithë kohës në ambulant, në praktik, është dhimbje e krahurit në formë të shpimit, do të thonë nëse shpon, që nuk është dhimbje specifike kardiake. Zakonisht është prej muskulaturës. Ajo që përmendëm më herët, do të thonë forma e shtrëngimit në formë të bllokimit në kafazin e krahurit është dhimbje klasike. A keni pas raste kur vinë dhe del, nëse nuk gaboj, pacient ose qytetar me panic attack simptom? Se edhe panic attack, duket se i kanë këto simptome. Panic attack dallon prej... Dhe çka dallon, doktor? Se kemi shumë qytetarë që... Kur bisedojmë për dhimbjen klasike të gjoksit, ajo që quhet angina pectoris, do të thonë dhimbja e gjoksit me literaturë, është një situatë e cila nuk kalon vetvetim. Ose do duhet ndihmë mjekësore, ose do duhet ndonjë preparat, nëse pacienti paraprakisht ka pas dhimbjen e njëjtë. Nuk lidhet me moment të caktuar, ashtu siç lidhen panik attacket. Te ataket e panikut zakonisht paraqitet një dhimbje e cila është në qafë, një shtrëngim në frymarrje, ashtu përshkruhet për pacientëve, ajo është për shkak të kontraksionit të një muskulit të qafës, që quhet platizma, dhe që reagon shumë në gjendje të stresit. Por, paraqitja e situatave të stresit, gjithsesi lidhet edhe me paraqitjen e anginës klasike, do të thonë dhimbjes klasike të gjoksit. Ndodh shpesh pas situatave stresuese më të rënda, flasim, jo për ato që në ndodhen neve çdo ditë, pacientit të paraqitet në spital me infarkt akut miokardit, për fat keq. Ose me ndonjë lloj të takikardive, të cilët janë një lloj të aritmive, që janë një grup komplet tjetër e smundjeve të 5 minutat e arta, doktor. Çfarë bëjmë këtë drejtë? Eventualisht. Kështu. Protokollet kanë ndryshuar në një farë mënyre, 10 ose 15 vitet e fundit. Momenti më kritik atë që mund ta hetojmë neve pas paraqitjes së dhimbjes ose një simptom tjetër shumë i shpeshtë që ndërlidhet me sindromin akut koronar është djersitja e ftoft, edhe vështirësitë në frymëmarrje, do të thonë nëse këto tre momente na bashkangjiten, këto paraqiten në momentin e parë kur ka bllokim të arterjes koronare, ajo që duhet të bëjmë është të kërkojmë ndihmë mjekësore. Neve në shtëpi ose dikush tjetër që nuk është pjesë e stafit mjekësor nuk mund shumë të na ndihmojë, përveç se mund të na ndihmojë të na dërgojë deri në spital ose ta kërkojë ndihmën në shpejtë të na jap ndihmën aty ku jemi ose në fakt të na transportoj atje ku duhet. Nuk është do të përdorim diçka ose do të bëjmë ndonjë veprim i cili do të na shpëtoj nga gjendja e mëtejshme. Këtu zakonisht do të desha të ndalem edhe në një moment tjetër, ka shumë tash me shpërndarjen e rrjeteve sociale, ka shumë thashe thame të themi, të cilat nuk konsistojnë me realitetin. Tani ma edhe ChatGPT pyetet se cilat janë simptomat, çfarë bëjmë, tim këtë ilaç, grupet e ndryshme në rrjetet sociale i udhëzojnë njëri tjetrin, pije këtë ilaç, pastaj kemi edhe ilaç apo jo alternativ që konsumojmë. Për neve si kardiolog, të themi si profesionist mjekësor, ne do t'i ndajmë në, do me thonë, pjesën e medjave e komunikimit, për atë neve kemi shumë respekt për institucionin tuaj dhe për emisionin tuaj, që ka një burim informacionit të sigurt dhe të sakt. Gjithmonë, kur kërkojmë informacion për shëndetin ton, do të kemi kujdes se po e vlerësojmë diçka që kemi më të shtrenjtë për vetveten. Gjithmonë do të kërkojmë një burim të sigurt të informacionit, rrjetet sociale gjithsesi që nuk janë, por kur flasim për inteligjencën artificiale, ChatGPT ose Microsoft apo shumë të tjera, çfarë ndodh me ato? Nuk ka asnjë problem në përdorimin e tyre në mënyrën e duhur. Inteligjenca artificiale është një temë në vete që po hyn në derë të madhe dhe në mjeksi, po jo për ta zëvendësuar mjekun, po për ta ndihmu. Është një mjet të cilën neve e përdorim në jetën e përditshme. Por ama, çfarë po doni të thoni? Çfarë ndodh?
Inteligjenca artificiale është një bazë e madhe të dhënave. Inteligjenca artificiale ka një moment tjetër që nuk ka, të themi, thjesht emocion dhe empati. Nuk të shef, nuk të dëgjon, nuk të shef apo djersitesh apo jo? Nuk të njeh, nuk të shef simptomat direkte, dhe këtu ku paraqitet problemi, se neve rëndësia e komunikimit me inteligjencën artificiale është në atë se duhet të dim çfarë pyesim, duhet të dim çfarë kërkojmë, për arsye se mund të na ndihmoj në mënyrë ekstreme shumë, që edhe ndihmon, por që edhe ndihmon, definitivt në ndihmon edhe neve në diagnostik, në trajtim. Se shumë shpejt po flitet që edhe me robot do na trajtojë. Ndoshta, por robotika gjithsesi është në zhvillim të madh, edhe inteligjenca artificiale është në zhvillim të madh, por desha të them që është shumë e rëndësishme të dim të komunikojmë, të dim çfarë pyesim dhe të dim çfarë kërkojmë. Për arsye se mund të na orientoj në një kahje tjetër. Definitivisht unë jam pro sistemeve të tilla. Atëherë, në cilin rast jeni ju, ose a mund na jepni një pyetje konkrete, të cilën mendoni se nuk do duheshte ta pyesim ta zëm inteligjentën nuk mund ta dimë neve çfarë secili prej neve ka në kokën e vet, çfarë për momentin do të kërkon. Supozojmë, doktor, se nga problemet që i trajtoni më shpesh. Çfarë ndodh shpesh? Për shembull, pacientët kërkojnë informacion prej aty për dhimbjen e gjoksit. Edhe përshkrimi i pacientit ka të bëjë me atë se çfarë do të komentoj inteligjenca artificiale. Në pyetjet që t'i bën në vazhdim, domethënë do të jemi të kujdesshëm se çfarë përgjigjemi. Domethënë të japim informacionin e saktë. Mos të japim informacion në të cilin do të na sugjeroj përdorimi i programeve të tilla. Zakonisht më pak ndodh te sëmundjet kardiovaskulare, po zakonisht ndodh te nëse kërkojmë informacione për terapitë alternative, të cilat nganjëherë burrimi i informacionit nuk është shumë i sigurt. Gjithsesi, neve të gjithë mjekët e përdorim edhe për vete, domethënë e përdorim në aspekt të edhe të konsultimit lidhur me trajtimin, lidhur me diagnostikën, lidhur me sëmundje më të ralla, përse se aty është një bazë enorme, ekstreme informacionit, të cilën duhet definitivisht të dim si të përdorim. Kërkon një vetdije pak më të lartë dhe edukim pak më të lartë në aspekt se çfarë do të kërkojmë si informacion. Se megjithatë kemi të bëjmë me pyetje të cilat thatë edhe vetë, nuk ka ndjenja, inteligjenta artificiale nuk mund të të sheh, nuk mund të më thënë të di se në cilën pjesë kur i përshkruar ku dhem zemra, nuk dhem e kështu me radhë. Prandaj do të thotë nëse përdorim, det kemi kujdes se si e çfarë pyesim, çfarë kërkojmë, çfarë përgjigjem. Mos t'i harrojmë tani të flasim një çik për dallimin mes gjinive, gratë, meshkujt, si janë raport, është e vërtet apo jo që meshkujt më tepër lëngojnë nga sëmundjet kardiovaskulare apo bisedojmë për sëmundjet kardiovaskulare në aspektin e dallimit në gjini. Zakonisht tek zhvillimi i infarktit akut miokardit predominojnë gjinia mashkullore, definitivisht, por deri kur ndodh kjo, gjinia femërore kanë një mbrojtje derisa janë, domethënë deri para fazës së menopauzës, kur ndodhin ndryshimet hormonale. Pas fazës së menopauzës, edhe studimet klinike botërore vërtetojnë se gratë nuk janë më pak të rrezikuara se burrat në aspekt të shëndetit kardiovaskular. Thonë kjo ndodh zakonisht te moshat më të reja janë më të mbrojtura për shkak të estrogenit, një prej hormonave që i mbron organizmin nga paraqitja e sëmundjeve kardiovaskulare. Gratë mbi moshën 50 vjeçë le të kenë kujdes. Zakonisht pas menopauzës, për arsye se menopauza nuk ka një kohë fikse të caktuar kur do të ndodhë, varet nga individi, nga personi, por disa vite pas menopauzës rrezikshmëria ndërmjet gjinive është e njëjtë. Të themi se paraqitja e sëmundjeve kardiovaskulare te një mashkull dhe te një femër në moshë 65 ose 70 vjeçare është aty e njëjtë. Dallimi është te moshat pak më të reja. Nëse normalisht kjo nuk i shkyq të themi nga rreziku femrat edhe në moshën më të re, veçanërisht nëse ka rrezik faktor, po edhe faktor gjenetik në bazë të zhvillimit të sëmundjeve kardiovaskulare. Si e komentoni, si e sqaroni ju çështjen ose problemin e shpesh të shumë qytetarëve të cilët thonë ishim në mjek, bëm EKG-n, bëm stres testin, i kaluam gjithë ato dhe në fund përfunduam në spital?
Çka po ndodh, si po ndodh? Edhe një herë po ju pyes, edhe më veç ka fundi jemi mënyrat e diagnostikimit. Çfarë krejdu, çka në mjekësinë primare, sekondare, çka më veç në spitale, në klinika? Patjetër. Ashtu siç edhe ju thash edhe në fillim, domethënë sëmundjet kardiovaskulare veçanërisht akute në momentin kur ndodhin nuk mund të parashikohen me saktësi të plotë. Zakonisht këto sëmundje që ndodhin papritmas kanë të bëjnë edhe me një moment që quhet trombos, domethënë formimi i trombit, i cili kërkon një kohë shumë të shkurtë për të kriju, edhe për të bllokuar diçka. Nuk do të thotë që të gjitha metodat diagnostike që kryhen janë me saktësi 100%. Secila metodë diagnostike, duke fillu prej momentit të matjes së shtypjes, ka momentin objektiv dhe subjektiv. Gjithsesi, ka po edhe EKG-ja, elektrokardiografia, si kur bisedojmë tash edhe për pjesën e diagnostikës, ka një senzitivitet të vetin, deri në 1%. Neve kemi shpesh 30-40% e pacientëve që vinë me sindromën akut koronare dhe me blokim të arterieve koronare, nuk kanë ndryshime në EKG. Një grup që është e njohur edhe në literaturë si non-STEMI. Një pacient, një grup e madhe pacientëve të cilët nuk kanë ndryshime në EKG. Po se jo rastisht tash kalon EKG-ja, ehoja, gjithçka del mirë mandje, edhe stres testi kaloi edhe në fund kur ti bëni koronografin, se edhe ju i bëni koronografit apo edhe stentimet bashkë me kolegët e juaj në spitalin klinik. Kur flasim për këtë pjesë, zakonisht vlen rregulla se jo të gjithë metodat diagnostike kanë saktësi 100%. Dhe në një prej metodave diagnostike është edhe koronarografia. Pse kryhet ajo? Po, aty po duhet kemi indikacione për ta bërë. Kështu, nëse nuk do të thotë që të gjitha diagnostikat e përparshme duhet të jenë të çrregullta që pacienti të kryejë një koronarografi. Nga njëherë neve mjaftohemi edhe me vetëm simptomatologjinë e pacientit, me problemet e tija shëndetësore që na i komunikon në momentin kur neve takohemi me ta. Nëse dhimbja është persistente, nëse neve si mjek, kur konsultohemi me pacientin, kemi dyshim të sigurt të themi se ka ndonjë ndryshim në arterien koronare, ndodh diçka në prapavi, e cila nuk mund të detektohet me mënyra të tjera diagnostike. Përveç se edhe ehokardiografia, në rastet kur nuk ka bllokim të plot, nuk do të thotë se ka ndryshim në muskulaturën e zemrës. Po edhe stres testi koronar. Po. Nuk do të thotë që duhet patjetër të kemi ndryshime në të gjitha këto elemente dhe pacientët të bëjnë koronarografi. Koronarografia është metodë diagnostike në vazhdimsi të tjera. Por, ama, doktor, nëse ju pyes, a mund të bëjmë si parandalim? Nuk është e nevojshme të bëhet si parandalim. Duket se ju asë një kolegë juaj deri tani ka thënë, dhe me thënë si parandalim metodë nuk është se shpesherë po kërkojnë pacientët, me sa kam dëgjuar qytetarët bëjnë një koronografi. Kështu. Si, kjo si jemi në fund do ju lejuve të flisni. Patjetër. Çështja e koronarografisë nuk është dëshirë, çështja e koronarografisë është domethënë të gjithë do ta kemi të qartë se është një procedurë invazive. Domethënë një procedurë ku ka ndërhyrje. Nuk është si çështja e EKG-s, që bën vetëm incizim, nuk është si çështja e ehokardiografisë, që bën incizim, po në nivel më të lartë, që është shumë e rëndësishme në ekstrem për pjesën e kardiologjisë. Stres testi ka një nivel të mbi ngarkesës e cila mund të shkakton probleme, që nuk është edhe ai pa rrezikshmëri, definitivisht, por koronarografia si procedurë ka rrezikshmërinë e vet. Dhe pa indikacion të sigurt për të njëjtën, ajo nuk kryhet. Do të thonë pas një indikacion, një dyshim të sigurt se diçka në prapavi ndodh. A keni raste kur vinë dhe kërkojnë koronografi? Po, ka raste kur vinë dhe kërkohet koronografia. Në shumicën, patjetër që duhet të kryen procedura diagnostike për të kryer koronografi. Nëse procedura diagnostike paraprake dhe nëse mjeku gjithsesi, edhe kur flasim për inteligjencën artificiale dhe për diagnostikën, ai që e vendos, ai që i lidh
i lidh figurat është mjeku që kontrollon pacientin. Nëse mjeku ordinues, mjeku klinik, kardiologu klinik, vendos që pacienti nuk ka nevojë të kryejë koronografi, definitivisht që njëjta nuk do të bëhet. Edhe nuk ka nevojë të bëhet. Me këshillat edhe njerë nëse eventualisht kemi harruar diçka ose unë kam lëshuar pa ju pyetur në aspekt të kardiologjisë sot, urdhani doktor. Të lëvizim pak më tepër, zakonisht janë, do më thonë, deri dikun 30 minuta në ditë lëvizje, të ndërpritet, duhani të ndërpresim, të ulim konzumin e krypës, gjithsesi të kontrollojmë hipertensionin me medikamente, edhe të kemi kujdes se çfarë konsumojmë prej ushqimeve. Zakonisht këtu ndodh një keq përdorim ndoshta në pjesën e përdorimit të ushqimeve me yndyra të përpunuar edhe ushqim shumë i përpunuar, ushqim industrial, që është i dëmshëm definitivisht për shëndetin. Më tepër të lëvizim definitivisht edhe të konsumojmë natyrën. Edhe kontrollat e rregullta eventuale apo jo tek nëse është e nevojshme. Doktor, sinqerisht ishte kënaqësi që erdhët sonte, bashkë këtu realizuam këtë emision dhe besoj se na i sqaruat qa dilema që i kishim ndoshta jo që nuk i kemi ndëgjuar ndonjëherë, po ja që mirë është shpeshherë, do të thonë ti përkujtojmë shikuesit e emisionit Provita se çfarë krejt mund bëjmë që të mbajmë, do të thonë sado kudo, aq sa mundemi apo jo, të mbajmë një zemër më të shëndosh. Patjetër, zemra është një muskull që kërkon vëmendje dhe kërkon shëndet të plot. Faleminderit shumë, ishte nder dhe respekt. Edhe një faleminderit edhe juve. Po pra shikues të nderuar, kaq për këtë emision të sotëm. Me shpresë se patë çfarë të dëgjoni, unë Jola takim të sërish shumë të anën e ardhshme. Deri atëherë mirëmbëjtje.